Universiteti i New Yorkut në Tiran ka qelur sot vitin e ri mësimor 2003-2004. Me këtë rast është organizuar një ceremoni me përfaqësuesit kryesor të universitetit të parë privat në Shqipëri, personalitete të shtetit shqiptar, intelektual, profesor, student, prindër e të tjerë. Në qelje të ceremonisë ka përshëndetur të pranishmit rektori i këtij universiteti Gramoz Pashko. Dhe të gjithë së bashku, ne do të nisim këtë rrugë të bukur me gjithë sa e mundimshme për të shkolluar. Mesazhi im për ta është të mos hezitojnë dhe të mos trembin. Rruga e dijes, e kulturës është e mundimshme, e lodhshme, por portën e tyre mund ta hapim vetëm ata që lënë pas çdo frikë e dyshim, siç thoshte Dante. E ardhmja i përket atyre që kanë kuraj. Universiteti i New Yorkut në Tiranë ka çelur për herë të parë dyert e tij vitin e kaluar. Në vitin e parë të tij ai numëroi rreth 120 student, ndërsa këtë vit janë shtuar edhe 150 të tjerë. Ai ofron një mori klasash në degë të ndryshme si biznes, financë, menaxhim, marketing, shkenca kompjuterike e të tjerë. Ndërkoj që këtë vit janë shtuar edhe disa lënd të tjera si psikologi, media, gazetari, shkenca politike dhe marrëdhënie ndërkombëtare. Universiteti i New Yorkut është një nga universitetet më të njohura në botë, me qendër në New York të Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe me filiale në vende të ndryshme të botës. Mësimi këtu zhvillohet në gjuhën angleze dhe diploma e tij është e njohur në mbar botën.